Por ajo që është më e rëndësishmja për mua është gatishmëria e futbollistëve për të luajtur dhe nëse kemi futbollistë që nuk do të jetë pjesë e ekipit kontar vetëm pse nuk e startojnë ndeshje, atëherë kjo nuk do të tolerohet në asnjë formë. Unë vim nga Slovenia dhe për mua kjo është diçka që nuk mund ta kuptoj dhe nuk mund ta imagjinoj në Sloveni, nuk mund të ndodhte asnjëherë që dikush të refuzojë të jetë pjesë e ekipit kontar pse nuk ka startuar në ndeshje. Kështu që kjo është piesa kryesore ku nuk do të kem asnjë tolerancë dhe nuk do të kem asnjë lloj parashtimi për askë. Gjithë duhet të jenë të gatshëm. Po, absolutisht që po e kam marr e kam të qartë atë situatë sepse lojtarët si Munja duhet të jenë prioritet i ynë, lojtarët si Munja apo lojtarë të tjerë që janë lojtarë cilësorë ne nuk duhet t'i lëmë të ikin nga Kosova për t'i mbajmë ata që të jenë pjesë e Kosovës, prandaj absolutisht që po është e qartë. Megjithatë për Munja në situatën aktuale ne nuk mund bënim asgjë më shumë. Kemi provuar të bisedojmë me të dhe që t'ja bëjmë qartë se është pjesë e rëndësishme planeve tona për tash, por ai që kishte marrë vendimin e tij. Fiksuarin duhet të kenë që e më lau, po të mos kishte atë vendim do të ishte këtu me ne, por po ashtu duhet ta keni parasysh që kur flasim për futbollin ndërkombëtar dhe futbollin elitar, duhet ta keni parasysh edhe ritmin e lojeve. Nëse marrim një shembull të vetë nga se nuk flasim për rezultatet e Ballkanit dhe paraqitjen e tij në Evropë, Ballkani poshtë nga skuadra bullgare por Ludogorets u poshtë nga një skuadër slovene si është Olimpia Ljubljana. Prandaj besoj që këto shembuj dhe këto paralele mund të rrezin shumë lehtësisht për të qenë më real vetëm dhe për të kuptuar nivelin real të futbollit. Lëmisht për të shpresuar në kualifikim duhet ta kemi të qartë se duhet arrim fitoren ndaj ekipeve që janë më të vogla. Në dy ndeshje 6 pikë kundër Andorës janë njëjtë si 6 pikë kundër Zvicrës, 3 pikë kundër Bielorusisë në ndeshje janë njëjtë si 3 pikë kundër Zvicrës, prandaj duhet ta kemi të qartë që në këtë aspekt ne kemi mbetur pak sa prapa. Megjithatë, ajo që është e rëndësishme është që para se të flasim për zhgënimet, të kemi parasysh se çfarë çaku i kemi vënë vetes. Por për mua çka është më e rëndësishme është që ne të provojmë të punojmë, të japim më të mirën, të kemi mentalitetin e dur dhe më pas çfarë do që të ndodhë me futbollin tonë. Gjithë